Se po emocionona shumë kur po flas për babën. Shumë se s'kum pas mundësi me varros. E kum pru vetëm trupin e tij, përmes telefon, përmes uh, avionit, aeroplanit. Edhe është e rëndë ajo. Uh, ma e rëndë ka qenë uh, tani mund të pyesish kush e varrosi babën tim. Mm. Durt e gjyshit tim. Durt e babait vet. Vet, po do është shumë rëndë për prindin me varros evladin. Po. Po s'e ka pa ai, domethënë. Por një fat, falenderoj Zotin, ne gjyshin e kena pru atje. Alla jame ja boni letra me vizit, edhe sa u gëzu kur e ka pa, pre, ajo të dalë edhe ky, domethënë, diçka është e, e pa, ufa, më synon, falë. Shumë jam... Pije pak, po. Që qa, nuk ke nevojë po. me... Tash këtu jemi edhe ma shumë për argetim, pas edhe viti i ri po na afrohet. Po. Po kur po më prek babën, unë jam shumë emocionum. Edhe shumë po vuj. E merr me mend 21 vjet, 22 vjet që ka dek, unë nëse them ala s'po muj me pranu jam kundër Zotit sepse po ala unë jetoj që është ai gjallë. Edhe po të kish të qenë gjallë ai, edhe shumë baballarë të tjerë që kanë humbë babait, pasha Zotin nuk ka më fuqishme A mendon që do të kishte babën afër. A mendon që do të kishte me qenë i lumtur me jetën që ki bo ti? Me sukseset që ki arrit, me mënyrën që ki arrit? Uh, pikërisht për këtë do të hi mrenda, sepse ai para se me dek, më fali, ai para se me dek, thashë pse po mërzitesh, se erdhi mjeku, edhe i tha, ke edhe tre ditë jetë. Edhe ja nisi lotët m'i dalë, sikur mu tani zemër shpirt mrenda. Po jo, i vikt, jo s'janë këto lote për mu viktimizu. Por këto janë lote tamam shpirtit, të vuajtjes, edhe të mërzisë. Edhe tha, nuk jam tu mërzit, tha, që do vdes. Se ti e din, tha, që jam siguri. Tha, edhe ti je bashkë, ai të tamam dëshmitar, kur më kanë rreh, më kanë marrë policë, m'i tha me emra, mm. Markovici, Trajko, krejt ata. Tha, po, diçka, po, diçka tha, po vjen shumë zor, tha, nuk e di a e kanë fshi shpijën, baba, baca edhe ina. Po tash ina është këtu, a tha, harrova, po tha, baca vetë atje që dy muj, nuk e di, tha, kur do të vinë, kur do të vinë njerëz për pamje, o, tha, tha, nuk e di, a do të gjejnë shpijën e pastër. Tha, Pak para se me dek tu baj dert, po, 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 vallahi. Edhe tjetër shka. Lap, duhesh me kon i fort, duhesh me punu për fëmijët, jeta vazhdon. Për këtë do të hi mrenda, edhe janë edhe organet shtetërore, domethënë, janë të, janë në dijeni, padia është ngritur, edhe.